gjithë pensionistëve, shtresave të nevojë, ish minatorët, ditën e mërkurë në ora 10 para kryeministrisë do grumbullohemi te sheshi Skënderbej dhe në marshim para kryeministrisë. Të gjithë ata që kanë nevojë të bashkohen kësaj proteste, o sot o kur, është për të mirën e tyre. Vlezër dhe motra pensionistë, të mlidhemi në zërin tonë të fuqishëm dhe të deklarojmë kryeministit Rama që mos ta marrin në përkëm me indeksimet e tia skandaloze. Prandaj ti kërkojmë të na japi minimumin etik dhe pensionet dinjitoze. Prandaj ditën e mërkurë, ora 10 përpara kryeministrisë, të dalim të shpërthej zërin tonë të fuqishëm. Faleminderit.